Mirë, me shëjit e kjo pjesë, po flasë tash si profesioniste, qka me ndonë, cila është arsyeja e pak kontestushme që nuk insiston asë njëherë me e këthy një martesë, me ribashku një qëtë? Aty ku ka dhunë, shkak se frigona që prej dhunës vjen pasoja me madhe, po. Dhunë kërë e shëmë e sy, para një 3-4 mujve e kom pas një pol, që bashkëshorti ma paracet, unë të merova qka ma paracet, po une kur e shof, kur balafaqohëm gjukat, është thënja në drejtë rëmake, në studentat që kena qenë atërë, thëtë forma datës rëj, thëtë forma e përcakton brendin. Edhe kur e kum po atë gru që është tregon që asë bukës kanë pas me hongër, këzë të rius ka qo, ka i ka qo, nuk e di. Kur i tregon peripetit e saj, për mirit, ato 3-4 vojza i kishte të punu në për shpia, të pastru, unë isha pale kundërt, po i thasht ti po shpëtojshë, dhe me thonë me një ftyr të zezë, me hematome në ftyr, me edhe në ki drejtim, ndodhë që në kanera i thu, ose i thu klientin duke në regull, nëse mundesh me ndiku. Edhe ajo që ka më pengon të këto konfliktet të ndërë bashkëshortore, asë njëherë familja nuk do të ndërhy. Ase djallit, po ju që jam vjerë. Po, edhe nonë. Ase si edhe familja e nusës e grusë. Po e bojnë letë, Sara, da bledhen, janë atje 4-5 motra, edhe bojnë letë, do ju gëmë ti vinë të randzyre, edhe i thëmë dregullë, që të së nëllë, i drejtu në asoj klientës tem. I thonë falë, a ta mërë mendja për këtyre motrave të martuara, njëra për tyre kome të morë shpesante me flajtë, edhe kome t'i ushqy fmitë, asë njana se ka përgjigjen pozitive. Nana, baba me ndërë me kokë të ftëftë, po ju të bina ndikime tjerve. Gjithë kush le t'i këqyrë shpijat e veta, ku ka mundësi me ndimu, me ndimu. Jo me leju më bo viktima, po ju edhe me qitë zjermit mundesa ma shumë. Kështu me ndoj. Mund t'ga bëj. Pytja e fundit, avokate, cilë është arsyeja më banale që një qef t'i ka dha fund martesës? Po më duket që është farë arsytimi, më ka duke që është arake. Dyqysh kesh flejt edhe vishë kërë jem që më ka duke, kom po burin te me dikon. Më ka duke? Edhe adi qëfar burri, që zdi e i burri që shkysh najt me to. Edhe një djall i mirë, edhe një djall që dënë të taket martesën. I thëjsh mirë, thëjsh po ndrejtësi është. Undojnë që i fëtë dhe me ta. Jo, që dojnë, po vishë mi afi kërë që në kesës dhe kjo më këti. Sa është ndrejtësi është ajo shpreja, thëtë ma e pruven të e vërtetën. Po. Ja, po, zdi, dyqysh, edhe tjërët kanë thonë nashti. A dhe në dhe udajtën. Udajtën, dhe më dojnë. Unë e kesh pisa djallit, edhe i thashtë t'i shpetove sot, pa vërsi që i kënë do fmi. Po, e kam edhe shumë... Në mes. Kam edhe shumë... Kjo është banalit që mu ka fiksu. Fmi e në mes janë, po. Edhe ku më kriju një mës respekt për zonjën. Zonjën këtë rast, po. Se mu do këse nuk kanë regull diqka, edhe dhe me qëfar vendësëmërije. Pas një fakt, pas një vërtet, po. E ku më po ndër, që këpër shka me dika tjetër, e unë se herë shëtë diqka më delë. Ju kështë fiksu, unë së rast dhe thëmi ka ju, ajo... A i këshillon me shku të psikologu, për shambull, a shkojnë, a ka qëtë... Pak shkojnë. Pak shkojnë, ma dhe jarë se tonë, si kina mundësit e sene, dhe pësëm shtirët zonën si psikolog të foli dhe mu. Vetëm edhe një pytje se më thonë nga regjia që e kemi kalu edhe kohën e caktuar për këtë pjesë. Kush ngrej më shpesh pa di për një divorcë? Grat apo burat? Saron, da ndoshtë apëson një më grua, ndërën ti me trokasin më shumë e grat. Gra? Po, pse jam grua. Edhe, do me thonë, provoj njëherë, do me thonë, kam dëshirë që familja të rikëthejet, po... Thashe, bëj edhe shkelje dhe tikem profesionale, në ashtu se me mirësjelje e thiri bashortin, kora asë të më këthejene, o më shajne, o më kërcnojne, frikë që të ashtë s'kam 3 ditë që më ka kërcnu njani, prej Gjermanisë, ta vishë më solsh, anë i farë ka u boja atje. Në është apëson një më gru, e drejtu në grotë të une, ma leta, ndoshtë ajo është, veç në zyrën time, e vinë ma shumë, apo kërësisht gro, po falem derit, kom rast edhe burra, po kër i ka burat të pjekur, të arsyshëm, ndisi u motivojnë, mi përfasu edhe ma shumë, për arsyshë se thjesht ato grojshë si mjerane që e humbin një bashkër të tjilë. Nuk o letë për të fitu një familje. Absolutely. Edhe nëse
nëse përbije diçka, nëse t'i kalohet diçka, prapë se prapë fitusi jemi dy partë.